Kjo është sina e madhe e rënjes së peshqve të mëdhej në rrjet. Dosja e privatizimit të klubit Partizani që ka të pandehur Sali Berishën nuk është as e vetmja dhe as e fundit punë që ka përpara Prokuroria Speciale kundër korrupsionit. Siç dihet, ka edhe procese në rrugë që implikojnë sërish Berishën, Ilir Metën e të tjerë zyrtar të lartë, duke nisur nga Gërdeci që tani po bëhet procesi madh gjyqësor, hetimet pasurore të Berishës e Metës, por edhe dosje të tjera të rënda. Vetëm ditët e fundit, dy kryebashkiak të rinj u vënë në hetim, ai i Rogozhinës dhe i Kulcyrës, ndërkaq SPAK po vijon hetimet intensive për dosjen e nxehtës së sterilizimeve, ku tani janë në burgish zëvendës ministri dhe përfaqësuesi i kompanisë që ka fituar tenderin. Është ende jashtë ish-ministri i shëndetësisë Ilir Beqaj, por që është thirrur disa herë për të deponuar. Sipas të gjitha gjasave, letra e re 52 kartave të politikës është tashmë e gatshme për t'u hedhur në shesh, pasi ka qenë drejtuesi dhe administruesi i të ashtuquajturave PPP në sektorin e shëndetësisë. Beqaj, i cili nuk ka imunitet, ka pak ditë që ka humbur në publik postimin më të fundit në rrjetet sociale. E ka më 20 gusht, ditë kur plasi skandali e nisën arrestimet për sterilizimet. Ai botoi në preshëri disa video ku mjek të ndryshëm flisnin për saktësinë e pastërtinë e instrumenteve që sterilizohen fal PPP-s që është në hetim. Më pas, mori pjesë edhe në disa mbledhje të rëndësishme të PS-s, si asambleja kombëtare e të tjera, por ka mbi 2 muaj që nuk duket fare në publik. Ka zëra që nuk ndodhet brenda vendit. Megjithatë, nuk dihet zyrtarisht. Tani dosja e sterilizimit po në fazën më kulmore e timore. E pritet të kemi fazën e dytë të implikimeve zyrtare. Për këtë janë të rëndësishme deklaratat e personit që ka fituar PPP-n, e sa janë përputhur deponimet e tij me ato të ish-ministrit. Pritet që kjo vjeshtë të jetë shumë e nxehtë. E themi në periudhën e rënjes së peshqve të mëdhenj në rrjet. Kontrata për sterilizimin e instrumenteve kirurgjikale është në vitin e 7 të operimit dhe kompania që ka fituar koncesionin po paguhet për shërbime të pakryera. Sipas raportit të KLSH-s, shpenzimet për sterilizimin dhe furnizimin me instrumente kirurgjikale vazhdojnë të jenë jashtë parashikimit të kontratës. Në raport nënvizohet se në total, shërbimi i kryer nga koncesionari për vitin 2019 është 1.685 milion lek nga 2.087 milion lek të kryera në vitin 2018. Sipas këtyre të dhënave, për vitin 2019 janë realizuar 403 milion lek shërbime më pak se një vit më parë. Në po këtë vit është paguar edhe detyrimi i prapambetur i muajve nëntor-dhjetor 2018 në shumën 614 milion lek dhe totali i shërbimit të likuiduar arrin 2.163 milion lek. Por numri i pajisjeve të sterilizuara duke që ka ardhur në rënje vit pas viti, pasi në 2020-ën janë realizuar 1.252 milion lek shërbime, 433 milion lek më pak se 2019-a. Nisur nga këto të dhëna, KLSH vlerëson se në uljen e numrit të ndërhyrjeve kirurgjikale, si pas kompleksitetit dhe paketimeve me avull, ka ndikuar faktori i pandemis, shmange e operacioneve kirurgjikale të planifikuara në spitale për periudhën e izolimit, si dhe amendimi i kontratës së sterilizimit në muajin janar të vitit 2020 për numrin total të ndërhyrjeve që kryen gjatë një viti. Auditimi ka zbuluar se nuk ka sistem kontrolli të shpenzimeve të koncesionarit të sterilizimit të pajisjeve mjekësore dhe se nuk ka asnjë gjurmë për kartelat e kontrolluara për të identifikuar nëse ka mos përputhje të seteve që janë përdorur në një ndërhyrje. Në këtë mënyrë, është e pamundur që të përllogaritet vlera ekonomike e përdorimit të seteve me kompleksitet të lartë në kundërshtim me kontratën. Kontrolli i lartë i shtetit ka rekomanduar që të riformatohen grupet e kompleksiteteve sipas llojit të ndërhyrjes, të riformatohen pajisjet e domosdoshme për çdo lloj diagnoze dhe ndërhyrje, si dhe të strukturohet qartë çmimi për çdo paketë, pasi amendimi i kontratës në janar të 2020-s ka rishikuar vetëm kontratën e financimit për tejkalimin e kufirit të 63.000 ndërhyrjeve në vit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.